shkruan Sokol Pepushaj. Ska që bën Amerika sheikve shqiptar, ja i shkrye prokurori Llalla i la prangat në duar Arben Krajës, ambasadores jurikimin zori gishtin e mesit gruaja e ti nga vila disa milion shë në mes të Tiranës, të pasurit bëjnë e do bëjnë pal, ambasadorët vinë, bushin hapsirat mediatike me shprese pastaj shfryhen si top plastiku e ikin, bilbilosin Alfred Pezat, plaren ndrecat dhe baton haxhit ekranave duke endur mos besim tek drejtësia e përtej Atlantikut. Ky plaren ndreca për shembull tallej me nivele të tipit jurikim, se aq truka ajo dhe Amerika aq para jep, kurse ky tjetër kush është, fiton pse jo sa gjithë ambasadorët amerikanë në Europë. Talleshin, bashkëpunonin, i shkrye prokurorin pas presionit të papërballueshëm amerikan, ku e kuptuan se tenxheria do plaste bën sikur e dënuan. I sekuestruan pak shumë pak pasuri, i vun përbri emrit pak shumë pak ndëshkim, 2 vite burg, humor për fëmijë ngjan. Gjithsesi Llalla nga do del në fitim. Miqt që e ndihmonin nuk mund ta mendonin se ish-krye prokurori bënte lojë të dyfisht. I kishte shitur të tërë tek shërbimet e huaja. Ishin në hetim gjyqtar e prokuror. S'uan ndjente për asgjë. Bënin punë si për herë. Skuptuan fare se në përdeje kishte serum amerikan. Bënet ç'nuk bën me Adriatik Llallën. Këta luaj me ligjet si në pront të tyre dhe amerikanët për gjë. Adriatik Llalla me pasaport diplomatike në xhep, dhurat nga një far gent cakaj, ministër i marr me qiran Kosovë, lajmëronte miqe farefis se po niset në arrati në një hotel në Rom. Sa budalenj këta, çdo veprim ishte nënhetim. Pas zbritjes në aeroportin Fiumicino, një makinë me kamera e fshehu në një ambient hoteli për ta përgjuar. Asgjë s'kuptonte ekipi shqiptar që investonte për ta mbajtur të konservuar si sardelet e Gjergj Lucës, i shkruaj prokurorin. Bënin prova hajdutët. Një precedent i tillë do çelte rrugë për Sali Berishën, Ilir Metën, Fatmir Mediun, Edi Ramën dhe familjet e tjera kriminale. Ktheheni kasetën e kujtesës se si qarkullonte e komentohej një foto e Llallës me një valixhe të madhe në derë të trenit. Valigja u bë pjumë për hajdutët, u frynë se e mundën Amerikën. Gjashëm me këta të Sali Foltores, valigja e asaj dite na mundson vizatimin e të sotmes me element optimizmi për arrestimet e 4 klaneve mafioze. Valigja e asaj dite ka injektuar serum në vend të gjakut të gjithkujt ka vjedhur djersën e tjetrit. Berishës si mjek po ja ndjen trupi atë substancë, ndaj është në tërbim për para prangave. Adriatik Llall janë të gjithë. Arrestimi i ish-krye prokurorit Llalla në Rom, aty ku e çuan shërbimet e huaja ditën e fotos, katron ditur të gjithë anti-amerikanët. Ilir Meta dhe Sali Berisha kishin mbështetje nga Edi Rama për arratisje të mundshme, para se prangat të ju mbërthejnë kyçet. Katër klanet mafioze kishin vënë punë prej kohësh antarët e 20 familjeve kriminale. Organizuan foltore bubulluese përmes Sali Berishës, i dhan shënjestër snajperit anti-amerikan në presidencë. Fshehën me demek ish-krye prokurorin Llalla dhe ishin në punë për të strehuar në ndonjë vrim edhe ish-ministrin milioner Fatmir Mediu. Lajmi u duket ëndër. Arrestimi i ish-krye prokurorit të Republikës nënkupton pranga për të tërë, të spakut, vetingut, qeveritare, kryebashkiak. Çdo hajdute biznesmen që ka suport politikën do të shkoj për para drejtsis, se Adriatik Llalla ishte loj, nuk ishte arratisur, jo. Edhe dënimi 2 vjet burg loj është, ka të tjera akuza e të tjera pasuri ky. Mbani mend, 1-0 pas dyshi do ishte fati mirë për të, por fati edhe rishkruhet kudo apo jo. Ish-krye prokurori i bashkëpunëtorit drejtësisë përfiton shumë. Ka përgjime për Sali Berishën, Ilir Metën, Edi Ramën, Erion Veliajin, Lulzim Bashën e gjithë lulet e ekonomisë që kanë harlisur trupin aq sa s'ka askund një baçë pasanikësh si kjo. Pamfleti e ka lajmëruar audiencën e vet që ditën e fotos së famshme me valixhe tek treni në Rom, përmes shkrimit Adriatik Llallën e dënuan pasi e fshehën. E pra ngjau ajo që duhej. Pas se cilit që dha kontribut në medemek arratisjen e ish-krye prokurorit, ishte si me thënë një jurikim, loje bukur. Adriatik Llalla si ishte në arrati, u përdor nga shërbimet e huaja si karrem për peshq. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit,